Shqetësimi, frika dhe lotët në sy akoma vërehe në fytyrën e 60 vjeçares Feride Bilalin nga fshati Hotel, komuna e Likovës, e arrestuar në aksionin policor të 1 majit. Gjdo fjale dalë nga goja, shoqërohet me lotë dhe frymë të thellë, derisa jo rrëfen për momente trishtuese, kur policia kishte rrethuar tri shtëpitë familjes Bilali. Nëna Feride thotë se pjesëtarët e policisë fillimisht kishin thyer derën hyrëse të njërës shtëpi, pasi kanë kuptuar se aty nuk jeton askush, kanë kaluar në shtëpin tjetër, në të cilën kanë qenë duke fjetur nëna Feride bashkë me nusën shtazën të djalit dhe një vajzë 3-vjeçare. E kam qelë derën, kanë himë rejna, thash mësë ma tot një nusën, e kam nusën shtazëna, edhe tri avë lindë, qikën 3 vjetë, më mi tremni, ata veç u drilëshin, kur shku ma gje, e kam pa derën të thime. Kanë kujtu se ka njerëz, e kanë spe qelin një dera o thijis, kushta qelin njerëz. I kanë pas dhe të shëkesin, kanë dhavit të në të nëzis, ramit lis, a i ka vdekën, të një dhe gjalli ka shku mas 3 mujve të lufa si mëroj, ka shku edhe aja gje, ka shku kjef me dajen, i ka mërë të shëtë të dajes, o vesh, o fotografuën, edhe janë kanë fotografiat ati, i kanë mërën, edhe i kanë gjithë do këfira, do fisha ka të këshit prisht. Nëna Feride thotë se është maltretuar psikikisht, duke e marrë në pyetje vazhdimisht për të njëjta gjëra. Ajo thotë se disa herë ka humbur vetëdijen dhe nuk mban mend se çfarë ka ndodhur vazhdimisht. Unë ju thëshna, mos më vetni mo, edhe bishna, mos më vetni se i kinit këto pitje çatet njëjt. Çatet njëjt, shka po më vetni mo. Se s'po muj unë me fol, s'po muj me fol, se s'mujta me fol. Edhe kam ra unë, kam ra, ata kanë lujt me mua, ber, Qub, ka i guha më rejna, më kanë zergun. Si që thote nëna Feride, familia e saj asnjëherë më parë nuk ka qenë në shënjestër të policisë. Për shkak të kushteve të rënda ekonomike, djemtë e saj kanë qenë të detyruar të largohen jashtë shtetit për të siguruar një jetë më të mirë. I kam rritë në hakim të më të e vletë, me fitrat e dënjove, me vlaznija mi kanë rritën. Djemës më kanë qitë probleme, më kanë bo kur një farë problemi, kam pas gajle, që shti rriti, nuk kam pas gajle se që kam ka bërë problem. Kemi gajle që shtjes me gjallë, nuk kemi gajle na shkarin njerëzit në përkarri, ka fitojnë për vetë vetën, a maltretohen popli shqiptarë. Nëna Feride Bilali është e liruar me kushtë, ndërsa jo është marrë pasaporta dhe letër njoftimi, dhe ka për obligim që çdo të hënë të paraqitet në gjykatë deri në momentin e shpalljes së akt vendimit.